Kryetaria e Bashkisë Shkodër Vultan Ademi kërkon që të shpallet gjendja jashtëzakonshme. Në një intervistë për Star Plus, Ademi tha se situata është e paqartë dhe mungojnë informacionet, gjë e cila nuk e lejon pushtetin lokal që të bashkërendoj punën në këto ditë të shtetë rrethimit, duke ia fatëruar këtë kaos të informacionit qeverisë dhe ministrive përkatëse. Ajo çfarë ne shohim për ditë është që një natë përpara presim një urdhër për të nesërme në mëngjes. Gjë që është e pafalshme kur bëhet fjalë për administrimin e një situate emergjente. Senat, është e pafalshme që gjithë secili qytetar pret para televizorit një natë përpara dhe nuk e di nesër do të jetë karantinë apo do të jetë karantinë. Nesër do dalim në punë apo do dalim në punë administrata publike. Nesër do duhet të mbyllemi të gjithë apo nuk do duhet të mbyllemi të gjithë. Dhe çdo ditë pritet dhe është një informacion i paqartë. Foni shpallet gjendja jashtëzakonshme. Patjetër. Është pa diskutueshme kjo. Do të kemi presionin e njerëzve që kërkojnë ndihmë, sepse jo vetëm ata që kanë nevojë për ndihmë ekonomike, apo ata janë që janë në prek të varfërisë, që janë rreth 6000 familje minimalisht në Shkodër. Por po flasim edhe ata që punojnë në punë ditore, sepse ne kemi familje të tëra në Shkodër që punojnë atë ditë për të shpenzuar atë ditë apo të nesërmen për 2 ditë. Ne në fakt kemi një bankë ushqimore që e marrim gjithmonë në rast emergjente, por si Bashkia Shkodër mbase bashkitë të tjera nuk e kanë. Është e pamundur që kjo të bëhet nga bashkitë. Kryebashkiaki Ademi ka dyshime të forta se edhe në Shkodër mund të ketë të prekur me koronavirus, kjo sepse testimet që bëhen janë shumë minimale dhe sipas Ademit kjo nuk tregon situatën reale të prekurve. Ne themi në Shkodër që nuk ka raste të infektuara. E di qytetari i Shkodrës sa testime janë bërë në territorin e Shkodrës me tampon për të bërë analizën përkatëse. Ky është informacion i munguar për qytetarët. Hyn mesatarisht 1500 shtetas çdo ditë në hanin e Hotit dhe vetëm më pak se gjysmë së tyre i matet temperatura, edhe jo të gjithëve, dhe vijnë nga vendet që kanë vijnë nga harta e kuqe. Në fakt testohet më pak se 1 në ditë. Në të gjithë qarkun e Shkodrës. Po flas që nuk testohet askush. Gati askush. Ju dyshoni që mund të kemi rast edhe në Shkodër? Unë dyshoj patjetër, sepse fakti që ne nuk kemi kur nuk analizohet askush, normal që s'del askush. Vetë kryebashkiakja ka respektuar vetë izolimin, ndërsa thotë se nuk ka bërë ndonjë analizë për koronavirus, sepse deri tani gjendja e saj shëndetësore është optimale. Unë kam qëndruar në shtëpi një pjesë të kohës, një pjesë tjetër kam dalë në zyrë, sepse më duhej të punoja, dhe në një pjesë tjetër më është dashur të komunikoj ndoshta me institucione sikurse drejtoria e policisë, kam qenë për të komunikuar dhe për të bashkëpunuar në asnjë mënyrë. Edhe sot jemi afër biles mendoj. Keni bërë ndonjë analizë për merak? Jo, unë nuk kam shqetësime, me thënë drejtën. Bashkia Shkodër tha kryebashkiake Ademi ka dezinfektuar të gjitha mjediset dhe institucionet, por edhe shumë zona qytetit të Shkodrës, por një problem tashmë mbetet prokurimi për dezinfektantët. Sa i përket mbeturinave, Ademi tha se janë shtuar sepse qytetarët janë në shtëpi dhe bëri thirrje që të jenë sa më të kujdesshëm dhe se bashkia ka shtuar frekuencën e pastrimit tek koshat e mbetjeve.